Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa zidna ilman ya alim. O Allah Zot, nuk kemi dije tjetër përveç asaj dijes që ti na ke dhuruar, ti je i gjithdituri, ti je i urti. O Allah Zot, na mëso atë që na bën dobi, na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na shto diturinë dhe urtësinë. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. O Allah Zot, na njime të vërtetën dhe na bëj pasues vërtetës dhe na njime të kotën dhe na largo nga e kota. O Allah Zot, bëj dijen që ne marrëm të japim, argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh, ndërmjetësim për ne ditën e Kiametit, ditën kur nuk bën dobi as pasuria as pasardhësit, vetëm sa ai që vjen Allahut me zemër të shëndetshme. Është normale që pyetja e parë për sonte, është normale për disa që dinë diçka nga gjuha arabe dhe cilësojnë veten nxënës së dijes, të lexojnë vetë prej dietarëve qoftë nëpërmjet libra apo për internetit, duke u shkëputur kështu në një farë mënyrë prej hoxhallarëve të vendit ku ai jeton. Kërkimi i diturisë dhe leximi mbi Islamin dhe mësimi i fesë është prej punëve më të mira që bën njeriu dhe është normale që njeriu kur është në fillimet e kërkimit të diturisë dhe në fillimet e praktikimit të gjuhës arabe, këshillohet që të lexojë sa më shumë, pavarësisht se ndoshta nuk kupton çdo fjali nga librat që lexon, të dëgjoj ligjërata, të dëgjoj cikle dhe seriale ligjëratash ku trajtohen tematika të caktuara, pavarësisht se ndoshta gjitha gjërat nuk i kupton, sepse kjo i forcon atij aftësitë për të kuptuar gjuhën arabe, edhe për të mësuar, domethënë me termat që kanë bën me fen dhe me besimin, me terminologjinë fetare. Normalisht kjo nuk e bën njeriu të aftë që ai të japi fetva apo të fillojë të japi mendime mbi çështjet e fesë dhe të besimit, por kjo e ndihmon atë në fillimet e tij të kërkimit të diturisë. Ndërsa kur bëhet fjalë për fetva, kur bëhet fjalë për qëndrime, kur bëhet fjalë për vendime, absolutisht duhet që të kthehet dhe të referohet dhe të konsultohet me dietarët dhe hoxhallarët e vendit të tij, në mënyrë që mos të zbresim fetva apo mendime dietarësh, të cilat ndoshta kanë specifikat e tyre për vendin ku janë thënë ose për kohën që janë thënë. Në përgjithësi, rregullat dhe ligjet nuk ndryshojnë, janë njësoj kudo. Ai ligj që është halal në Shqipëri është ligj halal në Amerikë, në Australi, në Kanada, në Francë, në Gjermani, në Turqi, në Egjipt, e kështu me radhë. Mirë po, ose ajo që është haram në Shqipëri, është haram në Amerikë, është haram në Kanada, është haram në Australi, është haram në Francë, në Gjermani, e kështu me radhë, apo Turqia, apo Egjipt, apo vend tjetër islamik. Në përgjithësi, rregullat dhe ligjet janë të njëjta. Mirë po, ka disa raste që fetvaja është e lidhur me specifikat e vendit ku jetohet, traditave ku jetohet. Për këtë arsye, do të thonë, fetva dhe të marrë pozicionin e muftiut, pra atij që jep fetva, kjo nuk është e lehtë. Ama nëse bëhet fjalë që njeriu flet për çështje të cilat abdesi gjithanej njësoj është, namazi gjithanej njësoj është, përgjithësi rregullat e halalit, mishi i derrit gjithanej është haram. Alkooli, bixhozi gjithanej është haram. Ka problem. Mi përën disa gjëra që mund të jenë gjëra që kanë bën edhe me traditën, e si pasojë vetë feja, në disa raste e ka lënë ligjin e lirë që të kufizohet ose të specifikohet në saj traditës ku jeton njeriu, siç është për shembull ngjyra e rrobës për femrat, siç ka shumë gjëra të cilat janë lënë të lira, janë lënë të lira dhe në Shqipëri mund të kjo s'bën, sepse njerëzit sipas kësaj sjellje kuptojnë diçka dhe thuhet jo s'bën, pavarësisht se shariati e ka lënë të lirë si gjykim, ndërkohë që diku tjetër kjo lloj sjellje mund të jetë normale, madje është mëse normale dhe ata e bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë. Kështu që kur flasim për dhënë fetva,
jo pa konsulencë. Kur flasim për të lexuar, kur flasim për të mësuar, nuk ka asnjë lloj problemi. Gjithë problemi do të ishte nëse shfaqet ajo sjellja e s'kemi nevojë, i kuptojmë vetë, i mësojmë vetë, kjo është pak problem. Për këtë arsye kam pas thonë Ibn al-Jamaa ka një libër në Adabul Ilmi wa Ta'allum, rregullat ose edukata e mësimdhënies ose e të nxënit. Thot el-ilmu thalathatu ashbarin. من دخل الشبر الأول تكبر ومن دخل الشبر الثاني تواضع ومن دخل الشبر الثالث علم أنه لا يعلم. Thot dia është 3 plëmb. Ai që futet në plëmbën e parë të diturisë i hyp me nimansia. Ai që futet në plëmbën e dytë të diturisë e merr modestia. Ai që futet në plëmbën e tretë të diturisë kupton se s'di asgjë. O ma utitum min al-ilmi la qalila, nuk ju është dhënë prej diturisë vetëm se pak. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, e mbi çdo të ditur ka një të ditur. Kështu që dituritë dhe njohuritë dhe gjithëpërfshirja e diturive është proces që ka nevojë për kohë, ka nevojë për edukim, ka nevojë për eksperiencë, ka nevojë për ushtrim. Pa nuk është gjë që arrihet lehtë. Kështu që ky lloj fenomeni është sa është pozitiv, por mund të çojë pastaj në vetë kënaqësi apo në vetë mjaftueshmëri. Po sa është pozitiv me kuptimin që njeriu mësohet me gjuhën, mësohet me termat fetar, nuk përbën asnjë lloj problemi deri këtu. Derisa njeriu nuk i jep vetes tij pozicionin e dhënies vetvave në çështje të cilat janë jo të lehta, sepse gjithë secili prej njerëzve mund të japë fetva. Për shembull, ty mund të pyesë dikush nesër dhe thotë, a prishet abdesin nëse del gjak? Dhe ti je i sigurt që abdesi nuk prishet nëse del gjak, dhe i thonë nuk prishet. Ti në këtë rast nuk je mëfti, por i duke folur për diçka që je i sigurt, ose i thonë prishet, sepse ti je i sigurt që prishet në bazë të asaj që ke dëgjuar për fetvave, nuk përbën problem. Për këtë arsye kanë thonë, la yaslamu min al-ijtihadi ahad wa la yaslamu min at-taqlidi ahad. Nuk shpëton prej ijtihadit askush dhe nuk shpëton prej taklidit askush. Nuk shpëton prej ijtihadit askush, sado që thotë një un jam ndjekës, pasues, muqallid, vjen një moment që ai do të bëjë ijtihad. Për shembull, ju ka prish abdesi për këtë situatë apo jo? Ai në këtë rast çfarë do të bëj? Po në ijtihad. Është në rekat 3 apo në rekat 4 namazit? Bën ijtihad. Pra ijtihad të thotë opinionin e njeriu për një çështje të caktuar. Dhe këtë e kanë gjithë, dhe shpëton njëri me saj. Po kështu edhe taklidi, sado që njeriu të jetë dietar i ditshëm me kuxhionin e tjerë, sado që ti ketë ezauruar të gjitha diet, në fund fare do të thotë kjo komentohet kështu sepse në gjuhën arabe është kështu. Ku e mori këtë ai? Në final në libër gjuhës arabe. Atëherë ky po i bën taklid një libri. Dietarët në këtë çështje kanë thënë kështu dhe mendoj se është kështu. Pra dhe ky bëri nuk shpëton dot njeriu në jetën e tij pa qenë muqallid dhe pa qenë mujtahid. E rëndësishme është të jemi në atë që ka thënë Imam Shafiu rahimahullah, mos të flasim në fe gjëra që si kanë thënë të tjerë përpara nesh. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo fe po mbush afërsisht një shekull e gjysmë, pra po mbush afërsisht 1500 vite. E si pasojë, njeriu në këtë fe nuk duhet flasi për diçka që s'e kanë thënë të parët. El-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa qala as-salafu. Dia është, ka thënë Allahu, ka thënë i dërguari, ka thënë sahabët, kanë thënë të parët. Pra njeriu duhet të ecë në këtë rrugë. Duhet të ecë në këtë rrugë. Kjo nuk është rrugë e lehtë. Njeriu ka nevojë ta ushtrojë veten e tij dhe fakti që dëgjojnë ligjërata, lexojnë nëpër libra, kjo është gjë e mirë dhe e bukur dhe duhen përgëzuar për këtë. Derisa nuk i japin vetes tyre pozicionin e dhënies së vetvave apo thonë ne mjaftohemi se s'kemi nevojë më
se i lexojnë vetë apo i dëgjojnë vetë. Te Allahu e din më së miri. Nuk është mirë që njeriu të shkëputet nga realiteti në cilin ai jeton. Siç thuhet këtu në pyetje, pra shkëputje nga udhëllarët e vendit ku ai jeton. Sepse ata kanë edhe diturinë, po kanë edhe përvojën dhe eksperiencën. Dhe normalisht ua ka dhënë Zoti të dyja, ua ka dhënë Zoti edhe diturinë, për sa i përket pjesës shkencore dhe akademike, po ua ka dhënë Zoti edhe njohjen e realitetit, sepse të punosh ndavet për 20 vite apo 25 vite, nuk është si dikush që do të punojë për ta vetin apo fillon të mësojë mbi fen rishtas në fillim. Dhe Allahu e din më së miri. Thotë gruaja në udhëtim, a mund të falet ulur nëse është pa të shoqin? E para është që gruaja nuk do të udhëtojë pa qenë e shoqëruar, që mos na ikin çështjet. Kjo është e para. Pra pejgamberi alayhis salam ka ndaluar që një femër që beson Zotin dhe botën tjetër të nisë udhëtim pa qenë e shoqëruar. Gjithmonë kur janë kushtet dhe mundësitë, sepse mund të ketë situata dhe rrethana, mund të ketë kushtet atilla që nuk është e mundur, mirë po duhet të udhëtojë patjetër për shkak shëndetësor, mjekësor, kurimi, për shkak sigurie, sepse po të jetojë në atë vend mund të rrezikohet siguria e saj etj. Këto janë çështje pastaj përjashtime. Këto quhen përjashtime, ndërsa rregulla bazë e fesë është një femër nuk lejohet që të udhëtojë pa qenë e shoqëruar. Tani vim ke pyetja, a lejohet që të falet ulur? Namazi duhet bërë në këmbë. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa qumu lillahi qanitin." Faluni në këmbë për Zotin në heshtje. Faluni në këmbë për Zotin në heshtje. Kështu që namazi duhet bërë në këmbë. Farzi s'ka tolerancë. Përveç se nëse personi është i smur, një, ose s'ka mundësi të falet në këmbë dy. Për këtë arsye, nëse një njeri do të fali farzin dhe ulet, namazi i tij është i papranueshëm, nëse ka mundësi të falet në këmbë. Nëse do të fali sunet apo nafile dhe ulet, s'ka asnjë problemi. Do të falë sunet dhe drekës dhe falem ul. Pranohet? Pranohet. Vetëm se sevapi përgjysmohet, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa farzi nuk mund falet vetëm se në këmbë. Po kur nuk janë mundësitë, si smundja, si udhëtimi për shembull. Atë kur nuk është e mundur, njeriu mund të falet ulur. Mirë, po fjala kur nuk është e mundur, është si puna e kujt, kemi thonë, si puna e llastikut. Ndërkohë që autobusi do të na loj, ti nuk mund të thush pa e fal në kohën se mos ta fal mas 1 orë apo mas 2 orësh. Fale kur të na loj autobusi dhe janë rregull. Ose është mundësia në avion, ka një dhomë në avion që quhet dhoma e faljes, e lutjes, tek avionët që udhtojnë 12 orë apo 10 orë. Ju lejohet pasagjerëve që shkojnë aty tek dhoma dhe të bëjnë lutje. Ti nuk mund thosh, unë po falem në sediljen time. Shko tek dhoma e lutjes, ama kur nuk është mundësia, s'ka dhomë lutjes. Ose nuk lejojnë që njerëzit shkojnë të falen për shembull. Atëherë në këtë rast falu ul, nuk ka problem. A lejohet më fal ul sepse jam në një udhtim shumë të gjatë. Po kush është shoferi? Unë jam shoferi. S'lejohet më fal ul. Po pse? Ndalo diku dhe fal ul. Pse duhet të kërkosh fetva? Ndërsa për nafilen, për namazin vullnetar, për namazin sunet, absolutisht ka tolerancë. Njeriu edhe pse mund të jetë i shnetshëm, edhe pse mund të jetë mirë, mund të falet ulur, siç ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që zakonisht kur ishte në udhtim, sunetet i falte ulur, pavarësisht se si drejtohej kafsha e tij, pavarësisht se si lëvizte kafsha e tij. Si? Tek namazet nafile ose tek namazet sunete, drejtimi duhet të jetë i parit, tek biri fillestar duhet të jepet nga kibla. Pastaj drejtoje kafshën ose automjetin si dush. Pra si fillim e merr drejtimin nga kibla. Pastaj let lëvizi, luje, s'ka problem.
Po mirë, për shembull, po fal nafile dhe duhet frenoj, sa është semafor. S'ka problem, freno. Duhet hap sinjalin, s'ka problem. Duke thënë subhana rabbil azim, duke thënë subhana rabbil azim dhe jenë semafor, shef semaforin, nuk ka problem. Se ti në këtë lloj falje nuk obligohesh që të kesh drejtim, të mbash shikim, s'ka lidhje. E rëndësishme është që fjala jote të jetë fjala e namazit. E folura jote të jetë e folura e namazit, pavarësisht se ti ndalon, frenon, parkon ndoshta, je në fund fare në tehijat dhe erdhi koha për të parkuar. S'ka problem. Duke pa derisa të parkosh. Parkove, assalamu alaikum rahmatullah, sa marrun dhikret. Assalamu alaikum rahmatullah, del nga makina. E rëndësishme është që neve të mësojmë që mos na ikin sunetet, atëherë kur falen sunetet, dhe mos na ikin nafilet, atëherë kur kemi bërë edukat në faljen e nafileve. Kështu që nuk ka lidhje me shpërblimin. Në momentin që u falen ul, përgjysmohet shpërblimi, ndërsa kibla s'ka lidhje pastaj. Për këtë arsye kur jemi pyet për mbajtjen e Kur'anit në dorë kur falen teravit. Teravit janë namaz farz apo sunet? Sunet. Nëse sheriati në namazet sunete ka toleruar për shtyllat dhe kushtet e faljes, si mos tolerojmë ne për mbajtjen e Kur'anit në dorë? Sheriati, feja, ka toleruar kiblën kur je të fal nafile dhe sunete. Pra edhe po se nga kibla namazi është i saktë. Kur je në lëvizje, ka toleruar faljen ul, që falja në këmbë është shtyll kusht në namazet farz. Nëse sheriati ka toleruar netjen në këmbë, nëse sheriati ka toleruar drejtim nga kibla, vetëm se je në nafile ka tolerancë, si mos tolerojmë ne mbajtjen e mushafit në dorë. Për këtë arsye dhe dietarët thonë që nuk ka asnjë lloj si më thënë harexhi, asnjë lloj kështu sikleti ose problemin nëse njeriu falet duke mbajtur mushafin në dorë, kur është në nafile dhe kur është në sunete, se në farz nuk bën. Në farz nuk bën. Thot, jam i martuar dhe nusja ime është më e madhe sa unë mosh. Mirë po, nëna nuk e don këtë gjë, nuk e don nusën për shkak se është më e madhe sa unë mosh. Si veprohet në këtë rast mes respektit ndaj nënës dhe martesës? Përderisa dy të rinjt e kanë bërë zgjedhjen e tyre në jetë, duhet që të tjerët të jenë të kënaqur me zgjedhjen që kanë bërë ata. Djalit i ka pëlqyer kjo vajzë, e cila edhe pse është më e madhe se ai në moshë, karakteri i saj, sjellja e saj, edukimi i saj, feja e saj, besimi i saj, dhe e ka gjetë veten me këtë vajzë. Dhe është bërë martesa, pra ne jemi përballë një fakti të kryer. Është bërë martesa. Tani nona kujtohet mas 6 muaj martese apo mas 2 vjet martesës që çfarë do të thonë njerëzit dhe si thonë njerëzit. Përderisa ka ndodhur martesa, ata janë të kënaqur me njëri tjetrin, dhe përderisa prindërit e kanë dhënë aprovimin e parë, nëse prindërit kanë kundërshtuar qysh në fillim këtë lloj martese, atëherë kjo është gjë tjetër. Shifet prindërit përse kundërshtojnë këtë lloj martese. A kundërshtojnë prindërit këtë lloj martese se e shohin të papërshtatshme? Dhe në këtë rast fjala e prindërve dëgohet. Apo kundërshtojnë prindërit këtë lloj martese se arsyet që ngrenë janë arsye jo të qëndrueshme. Nga X, mund të ketë X apo Y apo Z arsye që ato ngrenë, por faktikisht nuk kanë arsye të qëndrueshme. Atëherë themi në këtë rast nuk merren në konsiderat. Ai që unë këshilloj është që, si më thënë, djemtë edhe vajzat konsultohen përpara se të hedhin një hap të tillë. Pse? Sepse prindërit e njohin më mirë jetën dhe kanë eksperiencë nga jeta në krahasim me të rinjt. Vajzat këtë gjë e kanë obligim dhe detyrë. Përndryshe martesa nuk është e saktë, ndërsa djemtë këshillohen dhe porositen që përpara se të hedhin hapin e martesës, që është hapi
Një nga hapat më të rëndësishëm që njeriu edhe në jetë, të konsultohen me prindërit e tyre, të marrin mendimin e prindërve të tyre. Sepse një martesë që ka edhe bekimin e prindërve, lutjet dhe duat e tyre është shumë më e begat sa një martesë që prindërve ju bëhet surprizë dhe çuditën që i biri i tyre është martuar, apo marrin vesh se ndoshta vajza ka pas X apo Y probleme, apo siç është ky rast e tjerë. Për këtë arsye, si rregull, nuk bën që të prishet kurora pas një nuk bën që të prishet kurora për asnjë lloj shkaku dhe arsye që nuk qëndron. Shkaku dhe arsyeja që qëndron në prishjen e kurorës është atëherë kur njeriu bën një shkelje flagrante që ka të bëjë me besimin, që ka të bëjë me nderin, që ka të bëjë me pasurinë. Atë nëse bën shkelje flagrante që ka të bëjë me besimin, duke e lënë besimin, që ka të bëjë me nderin, që ka të bëjë me pasurinë, ose me injorimin e familjes, apo të familjarëve, apo të bashkëshortit e tjerë, këto quhen arsye. Kështu që për rastin fjalë, këshilla ime është që kjo martesë mos të prishet dhe prindërit duhet mësohen të jenë të kënaqur me atë që fëmijët, në këtë rast djali dhe nusja, janë të kënaqur dhe shohin jetën bashkë me njëri tjetrin. Pejgamberi alayhis salam është martuar për herë të parë në jetën e tij me një grua që ishte më e madhe se ai në moshë, me Khadijën radhiyallahu ta'ala anha. Unë e di shumë mirë që dikush mund të thotë, po si janë vajzat sot apo gratë sot si Khadijja. Jo, ideja është që shifet njeriu, shifet personi, shifet karakteri, shifet përputhshmëria, shifet edukata, shifet besimi. Të gjitha këto gjëra analizohen dhe pastaj hidhet hapi. E përderisa njeriu e gjen veten dhe e sheh që është njeriu i duhur, atëherë çdo gjë tjetër nuk duhet vënë re, për mendimin tim. Sepse pejgamberi sa ose tha, me të vërtetë femra mund të martohet për shkak të bukurisë, mund të martohet për shkak të pasurisë, mund të martohet për shkak të fismërisë, po mund të martohet edhe për shkak të fesë dhe besimit. Rri këtu, përmbaju kësaj të fundit, se Zoti do ta bëjë jetën të begatë dhe të lumtur. Rri këtu, përmbaju kësaj të fundit, sepse pasuria mund të ikë, bukuria mund të ikë, ose mund të mësohesh me të. Fismëria, ndoshta nga njerëz bën dobi hiç, mund të jetë e fisme si fis, e mund të jetë fidani që të ka qelluar ty, fidani i çuditshëm. Kështu që nuk është kriter matës, nuk është kriter dhe etalon matës. Etaloni i vërtet matës është feja të besimit. Për këtë arsye tha pejgamberi sa në krahun tjetër, idha atakum men tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Nëse ju vjen dikush që ka fe, besim dhe edukat, martojeni, mos e refuzoni. Kjo vlen edhe për femrat. Nëse ty të vjen një ofertë për një vajzë e cila ka fe dhe besim, ka dhe edukatën, atëherë mos e refuzo. Për këtë arsye shumë pretendime që ngrejnë disa nga vëllezërit ose nga motrat, cilët po kapin prefiksin 40 ose 30 dhe akoma nuk kanë gjetur ëndrrën e tyre të jetës dhe shpirtin binjak, me pretendimin se nga njëherë e dum këndej, po e dum që mos tjetë andej, nga njëherë pretekste si, nuk e di, nga më të çuditshme, se s'do të përmend pretekste që mos prek njëri, e rëndësishme, në fund fare e gjen që fillon sulmi i deleve në kokë, pra fillojnë thinjat, e ky njeri akoma është duke pritur, tamam se ai portreti që ishte njëri që po priste të gjente nuse, po priste në stol, edhe kishin kaluar me qindra vite dhe ai akoma ishte aty në stol duke prit.
Kështu që badiru, kjo është një çështje e cila nuk duhet vonohet, sepse ne jetojmë në një kohë që shfrenuesi dhe sprova më e madhe e rinisë është sprova e epshit dhe kënaqësive epshore. Kanë ditë armiqt e njerëzit, armiqt e shkatrimit të brezit, se kush është, si më thënë, freri më i rrezikshëm për të humbur njeriu. Freri më i rrezikshëm për të humbur njeriu është epshi dhe kënaqësitë seksuale. Për këtë arsye, feja islame i ka paraprirë këtij problemi duke thënë qysh në fillim: Ja ma'shara shababi, o ju të rinj, men istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, kush ka mundësi për të martuar, le të martohet. Mundësi fizike, shëndetësore, fiziologjike, psikologjike, ku dëgjon etj etj, dhe mundësi ekonomike. Nëse janë mundësitë, atëherë çfarë pret? Nxitje për të martuar, sepse njeriu nëse nuk e gjen zgjidhjen e tij tek hallalli, automatikisht do të shkojë mendja tek harami. Dhe do të punojë shejtani me të, sidomos në kohën që jetojmë. Sidomos në kohën që jetojmë. Nëse në kohët e rinisë tonë, për shembull, që njëri të arrinte deri tek harami, i vështirësoi shumë rruga, se ishte e pamundur të shkonte deri tek harami, sot harami është kudo. Edhe e gjen kudo dhe e kërkon kudo. Mjafton me një klikim edhe kërkon dhe gjen çfarë dush. Për këtë arsye na nxorri pyetja na nxorri komenti nga pyetja, po në momentin që një i ri dhe një e re lidhin jetën e tyre, martohen siç është në këtë pyetje që na ishte bërë neve, nuk i lejohet të tjerëve të ndërhyjnë më në këtë kuror. Thash vetëm nëse ka arsye madhore, i lejohet të tjerëve të ndërhyjnë. Ndërsa arsyet e tjera përveç arsyeve madhore nuk lejohet të tjerëve që të ndërhyjnë. Nuk lejohet të tjerëve që ndërhyjnë. Ai njeri që ndërhyn në prishjen e një kurore është i mallkuar. Ai njeri që bëhet shkak për prishjen e një kurore është i mallkuar. Allahu na ruaj. Përkundrazi, ne jemi të obliguar në fen tonë që si të nxisim në ruajtjen e kurorës dhe në shkatrimin e saj. Kështu që ky rast dhe kjo situatë duhet trajtuar me delikatesë, dhe djali duhet i thotë nënës që ne më tani e kemi kaluar këtë fazë, kështu që do të më kënaq me caktimin e Zotit, përderisa unë jam mirë dhe ndihem mirë, atëherë dhe ju ndjehuni mirë, me atë që unë ndihem mirë. Nëse bëjmë album për familjarët, pa e publikuar atë apo pa e varur në përmure, nëse është me këto kritere, pra që mbahet i ruajtur, nuk varet apo nuk publikohet, nuk përbën asnjë lloj problemi. Nuk përbën asnjë lloj problemi. Megjithse jo të teprohen gjërat, sepse jeta nuk dihet se si vjen dhe si shkojnë punët, e ndonjëherë mund të jenë gjërat jashtë kontrollit ton, mbas vdekjes tonë. Kështu që më e mirë është njeriu të jetë drejt kufizimit, përveç se në rastet kur njeriu mendon se ka dobi, përfitohet etj. Po në përgjithësi nuk është mirë që të teprohet apo të egzagerohet. Foto kur hën, foto kur pin, foto kur del, foto kur kthehet, foto kur hyp, foto kur zbret, foto. Mosha kaq, 2 muaj, 3 muaj, 4, 5, 1 vjeç e 1 muaj, 1 vjeç e 2 muaj, 1 vjeç e 3 muaj, çfarë po bën? Është egzagerim. Është ndryshe kur marr një foto për kujtime të tjera, po egzagerimi nuk është pëlqyeshëm dhe nuk është i mirë.
Si duhet veprojmë siç na ka ndodhur neve kur kemi gjetur në shtëpinë që kemi shkuar me qiran një leckë të vogël me gura lecë dhe copë hekuri. Ne kemi thënë se çfarë zgjidhje ka në raste të tilla. Në raste të tilla është mirë që gjëja e dyshimit, siç është në këtë rast, të futet në ujë të kënduar të përzier me uthull. Në ujë të kënduar të përzier me uthull. Nëse ka diçka që duhet zgjidhur, që është me një duhet zgjidh aty brenda. Nëse është diçka e shkruar, duhet prishet aty brenda. Në ujin e kënduar të përzier me uthull. Lihet aty për disa orë ose për një ditë për shembull, dhe pastaj derdhet uji dhe lënda merret edhe digjet. Kjo për arsyen se ka disa prej magjive që i rezistojnë zjarrit. Ka magji që i rezistojnë zjarrit, pra zjarri nuk e prish atë. Edhe pse ti për gjetë gjë në dyshim dhe e dogje, magjia vazhdon të ekzistojë. Shkatrimi i magjisë nuk do të thotë shkatrimi vërtet. Ti mendon se e ke shkatruar se e prishe apo ajo faktikisht mund të jetë e rezistueshme dhe e parashikuar edhe për këtë lloj situate. Ajo që magjia nuk e reziston dot, kush është uji i kënduar me Kur'an. Ajo që magjia nuk e reziston dot në sajt të provave që janë përmendur në librat e dietarëve të Islamit është uthulla. Atëherë përzi ujin e kënduar me uthull, fute magjin aty brenda, shkatroje aty brenda dhe me shpresën e Zotit s'ka për të ndodhur asgjë dhe pastaj futi të djegur për të qenë, si më thon, edhe më i sigurt. Urdhëro? Një ujë quhet i kënduar dhe nëse i kënohet një sure nga Kur'ani. Çfarë quhet ujë i kënduar? Morë një tas me ujë, në cilin ka 1 litër ujë për shembull, dhe këndova aty El-Fatihan. Kul huwallahu, Felekun, Nasin, ajetin Kursi, ky quhet ujë i kënduar. Pra e lexon pjesën e Kur'anit dhe 3 herë mbi ujë, ky quhet ujë i kënduar. Normalisht sa më shumë të lexohet Kur'ani, aq më mirë është. Pra nëse i lexon 10 surat e fundit, nëse lexon Fatihan 30 herë për shembull, ajetin Kursi 30 herë, sa më shumë të lexosh, nuk ka problem numri dhe shifra, aq më mirë është dhe aq me efekt ka uji i kënduar. Se cilëmi nëse ndonjëri nga të afërmit tan apo ndonjëri prej shokëve që kemi pasur përpara Islamit ka tërhequr nga gjinia e njëjit. A duhet i largojmë këta njerëz nga mesi ynë apo t'ju shpjegojmë Islamin? Xheneti ka vend për të gjithë. Për ata që pranojnë Islamin, pendohen dhe heqin dorë nga veprime të tilla, xheneti është për të gjithë. Dhe neve na intereson që të shpëtojë nga zjarri i xhenemit çdo njeri, kushdo qoftë ai. Dhe çfarë do të kaluar të ketë një person, neve na intereson që në fund fare ky njeri të shpëtojë nga zjarri i xhenemit. Kështu që këta njerëz nuk duhet i përjashtojmë nga ftesa në shpëtim, nga ftesa në Islam. Ndoshta duke i paraqit Islamin, duke i paraqit fen, duke filluar adhurimin e Zotit, ai fillon dhe gjen atë që ka humbur. Ndoshta, siç ka ndodhur në shumë raste, njeriu duke adhuruar Zotin, duke fal namazin, duke bërë agjërim, duke bërë dhikr, duke qenë i kujdesshëm me dhikrin e mëngjesit, me dhikrin e darkës, duke qenë i angazhuar me diçka, duke shkëputur lidhjet me faktorët të cilët e çojnë njeriu drejt sjelljeve të tilla, përmirësohet, krijon familje dhe i kthehet jetës normalisht. Dhe neve na intereson që çdo njeri të jetë i tillë në Islam dhe në një jetë normale, pasi ne besojmë se Zoti na ka sjellë në këtë botë për 2 arsye. Një, dhe ajo është bazike, që ne të jemi adhurues të Zotit, falëndërues dhe mirënjohës ndaj Zotit, sipas metodës dhe mënyrës që Zoti na ka mësuar se si ai falënderohet dhe tregohet mirënjohja ndaj tij. 2, dhe kjo është dytësore, bazike është ajo tjetra, që ne të rregullojmë, përmirësojmë jetën tonë. Dhe në moment që dikush e pranon Islamin,
dhe përmirëson jetën tonë, rregullon jetën tonë, do thotë se ka bërë atë detyrë për cilën Zoti e ka sjell në jetën e kësaj bote. Mirë, po nëse ne nuk do të ftojmë njerëzit, nëse ne nuk do t'u ofrojmë njerëzit mëshirën e Zotit, nuk do t'u ofrojmë njerëzve ofertën e Islamit. Argumenti për këtë që them unë është historia e kujt? E Lutit alayhis salatu wasalam. Luti si pejgamber është çuar tek një popull që ishin në masivitet të sprovuar me sprovën e tërheqjes ndaj gjinisë njëri. E nuk tha Zoti, këta janë të mallkuar, këta janë xhenemli, këta s'kan nevojë për pejgamber, këta po ju çoj Xhibrilin ti përmbysi. Jo, ju çoj pejgamber dhe profet. A i besoi njëri Lutit? Asnjëri, vetëm familja e tij. 2 vajzat e tij kanë besuar Lutit alayhis salatu wasalam. Pra gjitha ajo jetë ftesë në Islam, rezultati ishte akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatataharun. Nxjerreni Lutin dhe familjen e tij nga qyteti juaj, se janë njerëz që duan të jenë të pastër. Mëkati i vetëm i Lutit kush ishte? Dhe i 2 vajzave të tij, se donin që të jenë të pastër. Pra mos të prishet gjenalogjia dhe pema gjenalogjike dhe renditja gjenalogjike. Kjo është pastërtia. Donin që gjërat të jenë të pastra, të papërzira, të paprishurat. Ajo që mua më intereson është se Zoti e çoi profetin në mesin e këtij populli për t'i ftuar në Islam. Atëherë ne si duhet sillim këta njerëz? T'i ftojmë në Islam. Po t'ju shpjegohet mirë Islami, 1. Po të fillojnë të adhurojnë Zotin, 2. Po të shkëputen nga shoqëria apo mjetet që ofrojnë këtë lloj edukate, këtë lloj sjellje, në shpresën e Zotit, ata do të jenë besimtarë të mirë, devotshëm, do të kenë një familje të shëndetshme, edhe do të jenë njerëz të hajrit për vete dhe për shoqërinë. Unë di raste njerëz që janë penduar dhe kanë hequr dorë dhe janë njerëz shembullor në familjet e tyre, në edukatën e tyre dhe gjithçka. Sepse Zoti ka premtuar nëpërmjet pejgamberit alayhis salam, men taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Ai njeri që e lën diçka për hir të Zotit, Zoti do t'ia kompensojë me diçka që është më e mirë se sa ajo që ka lënë. Këta njerëz në momentin që fillojnë dhe i bëjnë punët për hir të Zotit, dhe i kthehen Zotit, dhe adhurimit të Zotit, Zoti i madh këtë lloj lufte të madhe që ata kanë me vetveten e tyre, do t'u kompensojë me diçka që është më e mirë se çfarë po lejnë, sepse ne besojmë premtimin që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili nuk fliste nga vetja e tij, por çdo gjë që e thoshte e kishte nga Zoti i gjithësisë. Dhe normalisht shpërblimi i këtyre njerëzve në momentin që shkëputen nga gjëra të tilla është shumë më i madh se sa dikush tjetër që nuk është i sprovuar me këtë fushë. Dikush që është i sprovuar me femrat dhe heq dorë nga femrat për hir të Zotit dhe në emër të besimit të tij, e ka shpërblimin shumë më të madh nga dikush tjetër që s'ka lidhje fare, nuk është i bën përshtypje çështja e femrave. Dikush që është i tërhequr me meshkujt, pra është mashkull, është i tërhequr ndaj meshkujve. Dhe këtë e lën për hir të Zotit dhe në emër të besimit të tij. Padyshim që shpërblimi i tij është shumë më i madh se sa dikush tjetër që mashkulli nuk e krijon asnjë lloj afeksioni, asnjë lloj ndikimi. Shpërblimi i tij është shumë më i madh se sa i këtij. Po kështu edhe një femër e cila është e tërhequr ndaj meshkujve dhe heq dorë për hir të Zotit dhe nuk e bën një gjë të tillë, pavarësisht kushteve dhe rrethanave që ofrohen, është shumë më shpërbyer tek Zoti sa një femër e cila nuk ka fare afeksion ndaj meshkujve, nuk është se i krijon diçka. Edhe e kundërta, një femër e cila është e tërhequr ndaj gjinisë njëjtë femërore dhe e lën këtë për hir të Zotit dhe në emër të besimit, shumë më shpërbyer se sa një femër të cilës femrat nuk e krijojnë asnjë lloj ndjesie dhe asnjë lloj afeksioni. Kështu që sipas mundit dhe luftës që bën njeriu për të shkëputur nga harami dhe e keqja, aq më shumë rritet edhe grada e shpërblimit të tij. Si më thënë, një njeri s'pin alkool se s'ka pinë ndonjëherë alkool. Dhe nuk e pin alkoolin se është haram. Nuk është si njëri i cili ka qenë alkoolist dhe e lën për hir të Zotit dhe shkëputet
nga alkooli, masi e merr vesh që Zoti e ka ndaluar. S'ka dyshim që shpërblimi i këtij nuk është se shpërblimi i këtij që s'e ka provuar fare dhe nuk e din se çfarë shije ka dhe nuk është se i bën në përshtypje, kush e di se çfarë. Çdo gjë që njeriu e lën me mund, me përpjekje, me siklet, pavarësisht se vetja ja don, pavarësisht se kushtet dhe rrethanat ja ofrojnë, dhe ai e lën për hir të Zotit, Zoti ka për të kompensuar me një shpërblim. Kështu që për të dalë tek përgjigja, mos i kurseni këta njerëz nga ftesa në Islam. Mos i kurseni këta njerëz nga ftesa në Islam. Edhe nëse, domethënë, ndodh që këta njerëz e pranojnë Islamin, fenë dhe besimin, po nuk shkëputen me njëherë prej këtyre gjërave, inshallah taala, me besim, me lutje, me dua, do të vi momenti dhe do të vi koha që edhe do të shkëputen me shpresën e të madhit Zot, nëse janë të sinqert, Zoti ka për të amënsuar që të shkëputen. A ka ndonjë argument që kur të shtim del dhe shpirti nga trupi dhe rikthehet përsëri, se diku kam dëgjuar ose lexuar këtë gjë. Unë nuk di që të ketë një argument që kur njeriu të shtin del shpirti nga trupi i njeriu. Kemi dëgjuar që është thënë disa interpretime që kur njeriu të shtin ndalon çdo gjë veprimin në trupin e njeriu, për këtë arsye dhe mbas të shtimës njeriu menjëherë thotë elhamdulillah. Falënderim takon Allahut, falënderim takon Allahut që riktheu edhe një herë mundësinë e tij të uajt. Po që thuash del shpirti s'ka argument. Që thuash del shpirti nuk ka argument. Allahu të mësmirë. Por të shtima ka edukatën e vet. Kur dikush të shtin, thot elhamdulillah. Ai që dëgjon thot irhamukallah. Ky i pari i përgjigjet, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Nëse dikush të shtin dhe thot elhamdulillah, ne që dëgjojmë kemi për detyrë të themi irhamukallah. Për këtë arsye thotë pejgamberi sa detyra e muslimanit dhe muslimanit përmendi 6 gjëra dhe një nga këto 6 gjëra është dhe nëse ai të shtin dhe thot elhamdulillah, duhet t'i thuhet atij yarhamukallah. Ky tha elhamdulillah, falënderim takon Allahut, ndërsa ai që dëgjon i thot atij Allahu të mëshiroft. Dhe ky i përgjigjet Allahu të përmirësoft jetën edhe të udhëzoft. Allahu të rregulloft dhe të përmirësoft jetën edhe të udhëzoft. A mund bëhet shqip? Mund bëhet shqip, por do më thënë njën dhe efektin e ka më të madh nëse thuhet në gjuhën arabe. Në origjinal. Nëse thuhet në gjuhën e originalit, se dikush e ka alergji fjalën gjuhë arabe. Cili është momenti? Në çfarë rasti ndoshta ka për qëllim që nëse flasim për dikë nuk kërkojmë mëkat. Nuk kërkojmë mëkat kur kërkojmë fetva. Dhe ti thu filani ka bërë këtë gjë ose më ka ndodhur me filanin kjo gjë ose na ka ndodhur ky problem dhe kërkon fetva dhe përmend emrin e dikujt që është pjesë e ngjarjes. Në këtë rast nuk quhet përgojim. Kur është çështje gjykimi, je përpara gjykatësit dhe je dëshmitar, ti nuk më thosh nuk më flasun, pavarësisht se kam pa ngjarje se kam frikë se bëj përgojim. Në këtë rast obligohesh. Ose kur je i dëmtuar dhe do të tregosh ngjarjen dhe personin që të ka dëmtuar, edhe në këtë rast nuk quhet përgojim. Rasti tjetër kur nuk quhet përgojim është atëherë kur njeriu tregon personin me qëllimin për të ruajtur njerëzit nga e keqja e tij, nga problemi që kanë me të. Nga e keqja e tij dhe problemi që ka ky njeri, për shembull mund të jetë ftues në bidat, mund të jetë tarikat, prej tarikateve, mund të jetë mashtrues në tregti, mund të jetë prej atyre që marrin borxh dhe se kthejnë kurrë, mund të jetë prej parazitëve. Në këtë rast ti e ke për obligim të erdhi dikush dhe ta o vlla, më ka ardhur filani dhe kërkoi të borxh, dhe ti e din që ky është nona e muhabetit. Në këtë rast ti e ke për obligim të thosh mos i jep borxh atij njeriu, sepse kjo është puna e tij. Është njëri për shembull që mund të kenë pyet për të 60
persona deri tani që po flasin. Ai përdor të njëjtën formulë. Kam punu ke xhamia Dina Hoxha. Kam qenë muezin ke xhamia Dina Hoxha. E ku dëgjon pastaj futet në temë. Po si nuk e prish asnjëherë formulën, të njëjtën formulë, të njëjtën gjë. Edhe mua që më pyesin njerëzit, nga Zvicra më kanë pyet, nga Maqedonia, nga Gjermania më kanë pyet, nga Belgjika më kanë pyet për të, nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Tani a lejohet më thonë që unë jam hoxhë dhe s'duhet të përgojoj? Në këtë rast nuk kam për obligim të them jo, mos, stop. Ose përdor formulën tjetër, i thotë gjitha këto thotë unë duhet të futem punë, pa më jep rrogën para dhënie, sepse kam rtla qera në ku dëgjon e tjerë. Fillon një javë punë, ose 8 ditë punë, ose 4 ditë punë, dhe pastaj duket sikur s'ka ekzistuar ndonjëherë. Ose dikush thot filanin nga kërku gocën për nuse, ose motrën. Çfarë di për atë njeri? Ti fetarisht obligohesh çfarë din për atë njeri ta thush, nëse nuk e thu, quhesh tathar. Quhesh ti mashtruesi. Sepse ai erdhi me mirë besim tek ti. Ose thuaj, o vlla, di se është punë, unë di shumë gjëra për këtë, po s'kam qejf me fol. Të paktën ja dhesi njalën që ai duhet pyesi. A më të bësh tipin, ai, jo më vlla, është vllai mirë, vjen në xhami, ku dëgjon e tjerë, nuk njohin për të vetëm se mirësi. Ndërkohë që ai gjysmën e xhamatit e ka fut në tryel. Në këtë rast është haram dhe gjuna që mos ta tregosh vërtetën. Pra, si ishte rasti i katërt kur duam të tërheqim vërejtjen. Kur pyetemi për një person, për një çështje që ka të bëjë me një tematikë të caktuar, bën. Ama nëse për shembull dikush e ka këtë problemin, po ty nuk po të pyet kush për të, atëherë s'bën. Vetëm nëse ky njeri e ka si formulë mashtrimi dhe është mashtrues, atëherë në këtë rast po, nuk ka problem. Po mirë, nëse dikush mund ka bërë padrejtësi për shembull, a lejohet që të flas me njerëzit? S'lejohet. Po ai më ka bërë mua padrejtësi, në zotni, lejohet para gjykatësit dhe lejohet para kujt? Për miftiut, dhe lejohet nëse dikush të pyet për këtë problem. Atëherë tam rasti i fundit dhe i gjashtë është atëherë kur njeriu e bën mëkatin haptas dhe e shfaq publikisht mëkatin e tij dhe gjunajin e tij, në këtë rast nuk quhet përgojim. Në këtë rast nuk quhet përgojim. Duhet me pas parasysh në çështjen e përgojimit faktin që neve nuk lejohet të përgojojmë pse dikush na ka bërë padrejtësi. Sepse ti nuk je as përpara gjykatësit, nuk je as përpara miftiut, dhe as nuk je duke tërheq vërejtjen për një problematik apo se po të pyet dikush. Ti ke mllef ndaj personit që të ka bërë padrejtësi dhe e përgojon. S'mon. Ose ai të ka bërë padrejtësi për një çështje të caktuar, ti i hap atij edhe 20 kapituj të tjerë që ai ka me të vërtet problematika. Dhe nuk është problemi jot me të cilin ti ke pas me të. Pra njëherë s'bën, dhe e dyta s'bën që ti të hapësh dhe tema të tjera të cilat nuk kanë të bëjnë me problematikën tënde. Kur flasim për përgojimin, flasim përgojimi përfshin nëse ka të bëjë me besimtar, me të tjerët nuk quhet përgojim, pavarësisht se nuk bën që besimtari të ketë sjellje të tillë të ulët. Pra nuk duhet të jetë në etikën e besimtarit, në edukatën e besimtarit, përgojimi i njerëzve edhe nëse nuk janë besimtar. Po ku është problemi? Nëse ne i themi këto gjëra për jo besimtarët, gjuna nuk marrin. Po. Mi po çan ndodh? Mësohesh. Bëhet ves. Dhe në momentin që ti e bën rrugë me jo besimtarët, do të vijë një moment që edhe për besimtarët do të bëhet normale. Prandaj duhet të qenë besimtari larg këtyre gjërave. A ka pas besuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përpara se të vinte shpallja? Po ka pas besuar me fenë e Ibrahimit alayhis salam. Kanë qenë disa njerëz në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kanë pas besimin e pastër. Ka pas individ në Mekë që kishin besimin e pastër dhe ftonin në besimin e pastër. Nuk adhuronin idhujt, besonin në botën tjetër, nuk pranoheshin që të bëhen sakrifica tek idhujt dhe putat, nuk luanin bixhoz, nuk pinin verë, dhe ndër këta ka qenë Ebu Bekri, dhe ndër këta ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ushqeheshin me kurbanet e therrura për idhujt. Pra kanë qenë disa njerëz të tillë, të ndër këta ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, në vitet e fundit
para shpalljes, u bë e dashur për pejgamberin e Islam largimi nga Mekja dhe falja në Hira. Pse? Sepse Hiraja ishte pa idhuj dhe larg zhurmës së idhujtarisë dhe traditave dhe festivaleve të idhujtarisë që bëheshin në Mekë. Aty gjente qetësi, adhuronte Zotin, sipas asaj që ishte e mbetur nga feja e Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Ana lejohet që të flasim për fe me aq sa dim, absolutisht që po. E rëndësishme është të flasësh aq sa di, pa të kaluar kufirin e njohurive. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Bellighu anni walau aya", kumtoni dhe transmetoni prej meje qoftë edhe një ajet vetëm. E rëndësishme është ta kuptosh mirë atë që po thua, ta kesh kuptuar mirë atë që po thua dhe të gjesh momentin dhe kohën dhe rastin dhe situatën dhe sasinë e duhur për ta thënë. Në momentin që ti e bën këtë gjë je në rregull. Se dikush ta nuk lejohet me fol për fen vetëm se po qenë nxënës di apo dietar. Kjo është e pavërtet shpifje e madhe që i bëhet Islamit. S'është e vërtet. Nuk është kusht që njëri që flet për fen të jetë dietar, është kusht që ai njeri që flet dhe jep fetva dhe trajton temat e Islamit nga aja deri te gzhëja të jetë dietar. Okej, nxënës dije, okej. Po jo kur flet për Islamin. I thash njërit një ditë që e tha këtë fjalë, i thash po mirë, nëse dikush të ndalon rrugë dhe thotë o djalë, desha me të bëj pyetje, si merret abdesi? Lejohet më dhon përgjigje? Lejohet, tha. Po thash ti si as dietar as nxënës dije. Ai duke fol për Islamin. Pra frika se mos njerëzit thonë në fe atë që nuk din, nuk duhet na çojë neve që t'i ndalojmë njerëzit flasin për fen nëse nuk kanë mbaruar fakultet islamik. Apo nuk janë dietar, s'ka lidhje. E rëndësishme është të flasësh aq sa di. Dhe aq sa ke informacion. Përderisa ke informacion të saktë për atë që po flet, mos fol me hamendje, mos fol i pasigurt. Je i sigurt për argumentin dhe për atë që po flet, fol vëlla, nuk ka asnjë problem. Nuk kanë qenë sahabët që shkonin për të thuar njerëzit në Islam dietar me kuptimin e gradës që mund të mendojmë ne për shembull. Kanë ftuar sahabët në Islam pa qenë dietar, pa qenë jo të gjithë sahabët kanë qenë dietar. Jo të gjithë ata që çliruan Malezin dhe Indonezin me Islam kanë qenë dietar. Tregtar bezësh, tregtar orizi kanë qenë. Dhe sot kemi vendin më të madh Islam në botë, që është Indonezia, me 300 milion banor që janë musliman. Nga aja deri tek gzhëja, pothuajse të gjithë. Edhe ajo pakisisht u ndan vetë, s'është më. Apo Malezia kështu më radh. Kështu që s'është ndaluar flasësh për fen, është ndaluar flasësh për fen pa dituri. Është ndaluar flasësh për fen, të japësh fetva dhe të bësh rolin e muftiut për atij që jep fetva, ndërkohë që nuk je kompetent. Nëse për çështje që janë normale, njeriu mund të japë fetva, mund të japë opinion, mund të japë mendim, mund të japë fetva për gjëra që është i sigurt se cili është gjykimi i Islamit për të. Është një polemik që kanë lindur mes meje dhe njerëzve të fisit tim, ata nuk më besojnë për një çështje. Dua të di se si të lutem që të dalë vërteta në shesh. E ke dëgjuar atë historinë e atij që tha, më mend këtë numrin e telefonit, tha 222. A dini historinë? Ishte njëri që kishte një hall shumë të madh. Ishte shofer taksie. Edhe del hoxha me shku në xhami dhe merr taksin. E kur e shef ai hoxhën, thot kam një hall shumë të madh, thotë fillon të çaj taksixhiu. Thot çfarë halli ke? I thot i jep ai atë sikletën e vet, thot si ta zgjidh. I thot hoxha, thot do të japi numër telefoni, i thot merren telefonat numrin se ka për ta zgjidh hallin. Thot çfarë numër është? Thot është 222, thot. Thot po kush është ai, thot, që e ka numrin 222? Ministri, kryeministri apo presidenti? Thot ja, është njëri, thot më i madh se sa këto, thot gjithë. Thot ai vallahi, thot pash Zotin, se po erdhi koha me zbrit. Pash Zotin, i thot më trego se s'po të marr vesh. I thot çon 2 natës.
merr abdes, fal 2 rekat namaz, dhe derdhe 2 pikalot. Çau, 2 natës, 2 shi I parë, merr abdes, fali 2 rekat namaz, 2 shi I dytë, derdhe 2 pikalot kur ti lutesh, 2 shi I tretë. Të xhuman tjetër thot, erdhi në xhami. Ja, stakfirullah, thot e takoj thot mas 3 vitesh. Merr njëri thot që ishte fut në fe me besim kështu. Në këtë moment ishte pa namaz pas I gjë. Edhe I shkon shejhut edhe puth mball. Thot nuk e njofta. Nuk e njofta thot kush ishte. Thot asman men, thot jo për Zotin s'man men. Si thot s'man men po nëna e ke përsysh kur thotë njëri aman men. Thashun për Zotin kena bo haxhin bashkë para 7 vitesh. Aman men I tha jo s'man men. Si s'man men tha? S'man men. Po jam ai taksixhiu tha. Ai tha në jetën time ta mund të kem hyp me imi taksi. E maj taksixhiu tha. Kush taksixhi? Ai taksixhiu tha që më dhe atë numrin tha 222. Tha si u bo puna. Atë natë ta bona duan të nesëmen u zgjidh problemi. 222. Kështu që nëse ke në rast të tillë, përdor këtë numrin e telefonit që të thash që e ka thonë ai hoxha, edhe inshallah do të bëj dobi. Njeriu ndonjëherë në jetë përballet me situata të tilla, është me të vërtetën, e ka të vërtetën, po nuk ja besojnë apo nuk ja marrin konsiderat. E vetmja mënyrë është të lidhesh me të vërtetin. Një nga emrat e Zotit është El-Haq. El-Haq, I vërteti. Nëse ti lidhesh fort me të vërtetin dhe I lutesh të vërtetit, I vërteti do ta nxjerrë të vërtetën. Përveç se nëse I vërteti do të sprovojë ty sa tronditet lidhja mes teje dhe atij, pse s'po del e vërteta në shesh. Se ka të kështu. I vërteti ty mund të sprovojë duke mos e qitë vërtetën shesh se tronditet lidhja mes teje dhe atij apo jo. Dobësohet lidhja mes teje dhe atij apo jo. E nëse ti I sigurt se ai është I vërteti dhe e vërteta do të dali, atëherë rritet kjo pjesë, bëhet edhe këtë që tham, lidhjen me numrin 222 dhe gjërat kanë shku mirë me shpresë Zotit. Jam një motor që vazhdoj për infermieri. Dhe kuptohet cili është gjykimi për të marrë me pacientët e gjinisë tjetër. Për arsye shëndetësore, për arsye mjekësore, atëherë kur nuk ka mundësi që të jetë e orientuar mjekësia, shëndetësia dhe shërbimi shëndetësor sipas gjinive, po jetojmë në sistem që janë të përzira gjërat, nuk përbën asnjë lloj problemi, duke pas dhe të kujë përmbajt rregullave dhe kujdesit. Ashtu siç kemi thënë për mjekun apo për mjekën, që se dikush ka nevojë për një mjek specialist dhe mjeku specialist është një gjinje tjetër dhe nuk e bën këtë punë vetëm se ai ose si më thonë është më specialist I fushës, atëherë lejohet. Nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht që një femër muslimane të mjekohet tek një doktor edhe pse është I gjinisë tjetër, apo një mashkull musliman të mjekohet tek një doktores femër, pra edhe pse është I gjinisë tjetër. Kështu që nuk përbën asnjë lloj problemi inshallah taala dhe nuk ka në këtë gjë ndonjë haram. Përderisa s'ka të njëjtës gjini, atëherë lejohet që të shkohet tek gjinia tjetër, normalisht duke përmbajtur nevojës. Pra aq sa është e nevojshme dhe pa bërë teprime. Shta? Analeo debatoj thot me njerëz që nuk pranojnë asgjë nga Islami dhe e quajnë atë si fet të rrem apo të pavërtet. Po debati me këta njerëz bëhet, me këtë bëhet debati, me ata që thonë Islami është fe e vërtet. Debati pikërisht me këta njerëz është. Pejgamberi alayhis salam kishte të bënte me njerëz që thonë Islami është fe e vërtet apo Islami është fe e pavërtet. Islami thoshte ato është prall, legjend,
histori, s'kan të asnjë të vërtet, dhe Zoti e urdhronte pejgamberin sa që të debatonte me ta, të dialogonte me ta. Pra debati nuk ngrihet vetëm me këta njerëz, por duhet të jetë një debat i ngritur mbi baza të shëndosha. Ti kur të flasësh duhet të jesh i ditur për atë që flet, të kesh një uri mbi mënyrën se si duhet ta mbrosh të vërtetën, të kesh eksperiencë. Nuk mjafton gjithmonë dija e njeriut për të vërtetën, për të qenë përçuesi të vërtetës apo triumfatori apo fituesi në debat apo në dialog. Për këtë arsye është më mirë që njeriu përpara se të merret me dialogje apo me debate fetare, të ndjek dialogjet dhe debatet që kanë bërë të tjerët. Dhe ka shembuj shumë interesant, qysh nga kohët e hershme, e deri më sot se si dietarët kanë debatuar me pasuesit e feve të tjera, apo brenda Islamit me grupet e devijuara apo me deviacionet. Sepse kjo është si puna e profesionit. Një njeri nëse marron për mjekësi, a mund të futet direkt në profesionin e mjekut pa bërë atë eksperiencën, pa bërë provat, stazhin? Jo. Edhe ti mund të kesh një uri mbi Islamin goxha të mira, mund të kesh mësuar shumë gjëra, por nuk je i fortë në debat dhe nuk je i aftë në debat, sepse edhe kjo ka nevojë për çfarë? Për një lloj përvoje dhe për një lloj eksperience. Thash, ka shembuj shumë të mirë dhe interesant të regjistruar, qoftë në shkrim, qoftë vizuale apo audio, që gjenden sot që ti mund të përfitosh shumë për mënyrë se si duhet debatosh me pasuesit e feve të tjera që janë papranuara, apo me njerëz të cilët nuk besojnë, apo me deviacionet brenda Islamit. Kështu që është mirë që të përfitohet prej tyre dhe pastaj njeriu ta mësojë veten e tij një herë brenda rrethit, një temë që ka për ta debatuar diku, le ta diskutojë në debat me muslimanët. Brenda rrethit, se si mund të jenë përgjigjet dhe si duhet përgjigjesh etj etj. Pastaj mund dalin në debat dhe në dialog me të tjerë.